Të paktën 4 persone janë vrarë dhe 25 të tjerë janë plagosur në një aksident ku u përfshin më shumë se 50 makina në perëndim të Slovenisë. Autoritetet njoftuan se shkaki i aksidentit masiv ishte mjegulla e dendur. Zëdhënëse e policisë Anita Leskovec deklaroi për media se nga aksidenti ka pasur 4 të vdekur dhe më shumë se 25 të plagosur. Operacioni vijon, por nuk presim që ky bilanc të ndryshoj. Ajo tha se të paktën 55 makina përfshirë edhe një autobus dhe 4 kamion u përfshin në një aksident masiv me pasoja të rënda. Aksidenti ndodhi pas ditën e së shtunës rreth 60 km në jug perëndim të kryeqytetit të Slovenisë, Ljubljana.